Këngëtarja Dafina Zexhiri duket se së shpejti do të bëhet nën. Në rrjetin e saj social në Instagram, ajo ka shkruar mami i ardhshëm i një bebushi. E ndërsa pritet ende me shumë vëmendje nga ju, Dasma, që ajo ka premtuar me partnerin e saj. E ndjekim. Këngëtarja e njohur Dafina Zexhiri ka nxitur dyshime se së shpejti do të bëhet nën për herë të parë. Ajo ka postuar në llogarinë e saj të Instagram me disa foto duke zbuluar barkun, ndërsa krahas saj ka shkruar: "Mami i ardhshëm i një bebushi." Ndonë se nuk ka treguar më shumë, me sa duhet Dafina dhe partneri i saj Kreshnik Gjergji janë gati që të marrin hapin e parë për të sjellën në jetë një fëmijë. Disa muaj më parë Dafina ka treguar se një fëmijë është në planet e saj dhe partnerit. "Unë beba t'i dua shumë, që dhe shqyrë se partneri i do shumë, sa më shpejt ndoshta dua të bëhem nën," tha ajo. Kujtojmë që çifti së shpejti do të kurorëzojë me martesë dashurinë e tyre. Në një intervistë këngëtare shpresa tashmë përprofundon detaj për ceremoninë e saj të martesës.